Sot kanë lindë fëmijët e speshë. Duhet me kuptu gjithmonë jo mone. Po, unë gjithmonë do na me kuptu. Normalisht, po këto janë sa në pak më shumë. Domethënë ki edhe udhime të shumta që shumicën e kohës edhe nuk kanë shtëpi hiç. Se më ka rrah, domethënë me po e shohim. Fëmia në muaj e kom lënë fëmin midis pandemisë do dash të më shku me punu në Ulqin 2 muaj. Ka qenë domethënë një sfidë shumë e madhe, një sakrificë shumë e madhe. So si sohër më thërë kënë telefon e naqa, së do isha me po në kamerë, se më vike me kajtë, sot ka linë fëmija të speshe. Po, puna që kjo të është ki qa me po, edhe duesh me vazhdu. Hena, një mesaj nështë të shkurt për këtë që të qiftet e reja që... Po, dhe në kështë që nështë të spoj me ndojnë mirë këtë vendimin për martesë, sepse pedim që nuk është edhe e letë, është një barën vete që duesh me kongo, gja i pregadit për me hiti që e farë. Rruge. Edhe une, kusha thonë krejt qifteve të reja cëllë të menojnë edhe dojnë më martu, me duru pak ma shumë, me jo për një fjallë, aden mundas, edhe qka se cili qëfë, se cala edhe nanë printanë, edhe na kena sfida, kena gjithë shka njeta, edhe nuk dosh, për një fjallë shumë dvogël, mu që edhe mundas, edhe se nëse ki fëmi, si do mas, është edhe ma keqë, edhe ma fështirë, se qaj që pësën është fëmija të ke fundit. E me duru pak ma shumë, ashtu mos me paka njëherë, mos me nika njëherë dhe vësej që kalojnë. Mirë, qëta është e kemi disa pytje, jëmë pak me spes gramës, po... Por e nëse kom problem, po ty, fritë të te kena. Êshtë ajë një shien edhe është në kuadrë të rubrikës Kushka. I kom pytjet për gramusin, që lidhen, do me thonë, me enën, që në lidhe me enën edhe anë asjeltas, për enën që kanë bëj me gramusin. Po filloj me pytjet për burrin, për gramusin. Edhe po, për qdo përgjigje cakt, dhurohet një përqafe mëse një puthje, dërsa nëse ku ndërëtën, ju e dini, denimet kap në vetë mandinë, këtë dhjone, ki pun me enën, do me thonë. Një gjë që ena e mban me vetit gjithmonë. Një gjë që ena mban vetit gjithmonë, është qanta. Êshtë e vërtit. Konfirmaj e me një përqafe, mësë një putje për enën. Mirë. Pika ma e fort e enës? Karakteri. Okej, do më thonë ka karakter super të fort. Po, po. Edhe, është shumë e vërtit edhe kjo. Moti i ftoht, apo i nxit i pëlqen enës? I nxit. I nxit? 100%. 100%, është e vërtit. E meta ma e madhe e enës? E meta ma e madhe. Lajtë e thonë, s'ka të meta. Detajiste shumë. Okej. Unë e përcilësoj si si meta detajiste shumë. Dhe vëtonë një mabet kërë në detaje, gjithë shka unë i thotë nga nërë, qa për s'ka të ka të shumë, hajtë se pak. Detajiste. E punë e marë gjithë tonë zëtë meti, për ma hajtë se. Jo është ma. Ma asë i zikojnë, po, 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 po. Do me thonë, ena është e vërtit, detajiste dhe rritë e zote. E vërtit. Një gjë e jotja që e irritën enën? Vanessa. Vanessa jam, që unë se mi sa kur, edhe kjo gjithë. Pse bre kur s'po vjenë, këso po më thu, po, e di që e irritën. Gjithë mund të me thonë të uvënu, edhe kjo është e vërtit. A e ke kontrolu ndë njerë telefonin e enës? Une, muj me thonë shumë rallë. Kur të vjen pytja e nësë kjo, leta e përgjishë. Të më thonë gjithë shka të. Atë ka ndodhë me hejkë e në dhe kësi followersa ka njëre? Po, ka ndodhë. A ka ndodhë, a? A është da i numër shumë i madhë? A kërë i telefonit. Jo, jo, nuk është. Shumë numër i madhë, veç ka ndodhë me hejkë. Mirë. Qëtu kem pytje, do më thonë, edhe në krejtë ke i saktë. Shumë i saktë. E në tash që kanë lidhe, du më thonë, me gramusin. Frika ma e madhe e gramusit. Gjithë shka që ka të bëj me djallë, du më thonë, pak mos me konë djallë i mirë, kjo edhe në punë një jetë në siklerë kërë shkënë, se mos pëndodhë diqka sa që në këto, mos diqka, po mënoj që qaj është frika ma e madhe e gotja. Është e sakt, gramus? E sakt.